përshëndes nga Reze Dielli, isha këtu duke përgati një çoko të ëmbël për Albanën time. Mirëmëngjes, mirë se të gjeta. Kjo është për ty. Dëgjoj. Aman. Sot është një ditë pushimi për shikuesit, kështu që kemi mundësi të... Aman, se vdiqa edhe unë një herë të bëj këtë ecjen e bukur që bën Niki, kështu. Aman, se vdiqa. Ma realizoni pak edhe mua. Të pak të më përdia vrejtë të asho vetë. Dëgjoj, mund të bësh deri aty të lutem, më bëj dhe mua nder, se saloni edhe kuzhina janë pak larg, kështu që edhe me ta... Harrova të bëj barkun, harrova, miku nga dëshira e madhe që pash vete, duke ecur harrova, nuk mbajta barkun. Se ti nuk bën dot pa qenë vetvetja, kështu që... Po, atë ushtrimin e barkut e kemi mësuar në rubrikën tonë Bima dhe Shëndeti. O, plasa për barkun. Për zorët është speciale, kështu që kur keni ngrënë pak më tepër dhe keni ndonjë fryrje, treqja elasticitetin e lëkurës edhe të... Plasa për barkun, plasa për qafën, që ti bëj moshës, është mosha. Do të thotë që kemi jetuar dhe që të jetojmë akoma dhe më mirë, i bëjmë një ëmbëlsirë. Bukur fort. Një tartë. Na bën ke për rruzat sa... A e bani mend para ca ditësh që unë bëra glikon e portokallit? Me agrume? Sot unë do t'a vë në funksion, në zbatim. Atëherë, kam 5 foliat, e shpetit, që janë dy receta dhe nuk më merr koha mua që të bëj brumin edhe ande këtej. Kam kremin e djathit, kam një të verdh vezë, dhe kur bjen fjalat e veza, dihet që është o vital, kaq. Këtë çka kam unë? Këto kemi, këto për momentin. Këto kam petën, këto këtu, dhe ja të paça. Edhe një rufitje, dhe me gramaturat i kemi punët mirë, kështu që i tregojmë her pas here në recetën tonë të shkruar për ëmbëlsirën, e nisim ëmbël javën që e tillë të na shkoj. Urojmë dhe shpresojmë të njëjtën gjë për ju, tart me 5 sfolia do gatuajmë tani dhe gliko portokalli. Një 5 sfolia, 200 gram gliko portokalli ose recel portokalli, çfarë të keni në sirtarin tuaj, 100 gram krem djathi, një të verdh veze, pak sheqer pluhur për zbukurim, të cilën do t'ja shtojmë në fund fare. Le t'i tregojmë tani hapat, njëra pas tjetrës. Tani. Marë. Kemi vendosur petën sfoliat të qëndrojë në temperaturën e ambientit, në mënyrë që të pse jo të zbutet pak e ta kemi më kollaj për ta përdorur. Merremi tani me kremin e djathit, nga një gjendje më të mbledhur më të ngurtë, do t'i japim një trajtë më kremoze. Ja, në këtë gjendje kështu. Kaq. Kaq më duhet. Atëherë. Edhe. Glikon, duket që shiritat e prera të agrumeve, se shtuam edhe limon aty, edhe portokall, edhe lëkur mandarinash, përdorëm pastaj një sasi sheqeri, sasin e ujit, aroma padyshim të vaniljes, dhe prej disa ditësh e ruajtëm në frigorifer. Sot po e përdorim për këtë recetë të ëmbël, e përziejmë me kremin e djathit, dhe jemi te momenti tani për të bërë letrën, normalisht e marrim, e kalojmë të tillë, për t'i dhënë formën e rumbullakët. Dhe e presim sa është deri tek gjysma. Në të kundërt e kthejmë dhe kemi më kollaj. E marr dhe e lag për perimetrin. E njohim pak letrën sepse qëndron më mirë aty brumi dhe merr formën e tavës. Pra nuk më duhet që unë ta marr ta lyej me vaj dhe asgjë tjetër. Ja, e lag. Dhe është do të marr petën, mos u shqetësoni. Një petët kanë madhësi të ndryshme dhe ne do t'i përshtatim sipas madhësisë dhe formës të tepsisë. Dhe këtë pjesën këtu që unë e bashkoj. Po.
do të marr Rëndojmë me oklai, mbi buzët e tepsis, sepse në këtë mënyrë edhe e presim fiks sipas ja kësaj forme që doli shumë bukur. Pra, është një recetë shumë e thjeshtë. Do të shtoj. Krem djathi bashkuar me glikon e portokallëve, ose të agrume Krem dhe po e djathi, themi. mascarpone, e fundja e gjizë. Ajo njomza ndoshta që është më e lehtë. Çfarë të keni ju në shtëpi? Çfarë të keni ju në shtëpi? Salca e kosit. Me gjithë ëmbëlsinë që ka glikoja, do ta neutralizoj edhe gjizën nëse ka pak fare krip, edhe ndoshta dhe salca, dhe jemi drejt përfundimit, do t'i shtojmë sipër edhe petën e dytë sfoliat. Shumë e thjeshtë si ëmbëlsirë. Nga ato të shpejtat fare, do ta nivelojmë tani kremin. Do të shtoj këtë masë, dhe ju e dini shumë mirë, për të bërë këtë gliko, mua mu desh t'i vendosja edhe gjethe hidrësha, karajfila, kanel. Ja thjesht sa t'i jap një tani ka më të mirën time tani. Niki e di shumë i kush është e mira ime, po. Do bëjmë ato shiritat e një tarte. Niki dua të marrësh një tas pak më të madh. Edhe tash përbëjmë të verdhën e vezës, sepse me këtë do të luajmë shiritat e tartës, do t'japin atë ngjyrën e kuqeremt dhe padyshim jo vetëm ngjyrën, por shkëlqimin. Pas kam bërë një shenjë këtu që doli. Ti bën shenjë kështu kur do të kujtohesh për ndonjë porosi? Ajo është shenja ime, është porosia ime, e di. E di. Mos më qëndro në kokë, të lutem, mos më qëndro në kokë. Ja. Sa vjen dhe ngushtohet shiriti. Atëherë, për të gjithë anvisat që e kanë problemin tim, unë e kisha çuar në të kundërt, ja. Të tillë sepse duhet të shohim vizën që ne. Pra fillojmë nga e majta e petës në të djathtë. Ja, si të to Olga, nga lart poshtë, nga poshtë lart, nga e majta në të djathtë, kjo është. Edhe nuk e bërë shirita më të drejtë dhe më të barabartë se sot. Dhe pse unë jam për barazi, po këto. Dikur ne kemi pasur disa makarona share, dikur. Tilla. Kështu e verdha është gati, tani të bëjmë gati edhe masën tjetër, temperaturën e furrës e kemi vendosur. Ti lyesh ti këto, unë do bëj gjë tjetër pastaj. E ke ndezur furrën? Bravo. Ndeza furrën. Bravo. Vallai më lumtë, që pas kam bërë si rrallë herë. Po, janë shumë okej. Edhe prerja me këtë mjetin kështu me dredhza. I jep tamam atë formën pamjen e bukur të një tarte. Tani faktikisht bëhet pak si ndryshe kjo, po unë i rash më shkurt sepse bëhen duke u hapur edhe. E prapë, është si puna e drejtimit automjetit. Është një timon që të çorienton rrugën. Okej, vendosim edhe dy shiritat e tjerë dhe kjo ishte për sa i takon tartës, të cilën do ta përmbledh tani me përbërësit që na u deshën për përgatitjen e saj. Ju duhen 5 sfoliat për një punë më të shpejtë, i keni të gatshme gjithsesi. Do të përdorni një reçel portokalli, është më ideali, më i pranueshmi për këtë tartë të sotme, të bashkuar padyshim edhe me kremin e djathit. Shumë pak element na duhen që
të ëmbëlsojmë të afërmit tanë, apo të dalim nga situata kur kemi një vizitë të shpejtë, duke dhe bukur në pjekje, do dali akoma më e bukur me ngjyrën që do të marri nga e verdha e vezës, që sa ta bëj një prekje të lehtë mbi këto shiritat. Një sekond. Kemi edhe këtë këtu. Po që qëndrojnë kështu anash buzëve të tepsis, Albana do t'i presi kështu. O ja, u tregoj qefin unë, po ha, mos u mërzit këtu. Vetë sopëzat e vogla, me gjysmën një pjesë të vogël që në ka ngelur nga peta sfoliat, pa dyshim që mund t'a shfrytëzojmë me mbushje me një mbushje tjetër të zakonshme, çfarë të keni ju aty, edhe me një gjizë, me një djaf, gjethe spinaci, apo thjesht duke e prerë në atë formë. Ja, tani kjo është për ty që të vendosësh. Kujdesim që shumë pak sa të marri një shkëlqim, çdo shirit. Pa e rënduar shumë që të mos ndihet fare aroma. Kaq, një prekje e lehtë. Sa e bukur që duke dhe pa e pjekur, imagjino kur të piqet pastaj dhe ta shijojmë. Kjo ishte, vendosim në furrë, po du ta lëmë dhe pak furrën të ngrohet, se sapo e ndezën pak me vonesët. Ndërkohë, i përsërisim edhe njerë përbërësit, në fakt i përsërita dhe i thash, nuk është nevoja, kaq pak përbërës sa ju duen dhe këto hapa të thjesht, besoj e keni memorizuar shumë shpejt këtë recet. Kështu do doja përbërësit e recetës së dytë. Çfarë gatuem tani, Albana? Kunguj të mbushur, shpejt. Kunguj jeshil të mbushur. Shojmë pak çfarë na duhet për t'i mbushur ato. Me mish të grirë dhe me oriz pa dyshim, 4 deri në 6 kunguj mesatar, 200 gram mish i grirë, 1 filxhan oriz, 1 qep e grirë, 3-4 lugë vaj, 2 domate ose 3 lugë salcë domate, 2 thelpinj hudhër, majdanos, koper ose nenexhik, krip, piper, sipas shijes. Tani, direkt. Vetëm këtë ka kunguj e kunguj, po, ta lëmë më njanë. Po do ta bësh edhe mirë, se ne kem për pak. Do më shumë. Plak e keqe. Ja, me ndova si këtë vete se... E si mund të bëj e reja me të vjetën? Po asnjëherë. Asnjëherë, se ne kemi haruar që kemi qenë të reja dikur vetë. Atëherë, ma bën me shenjë që boll, se boll e lyeve edhe e lashun furçën. Më duhet për këtë gatim. Mishi i grirë që unë e kam lënë deri sa shif të më kokrizohet. Tu kam qepën. Qepa është bërë transparente, duke shtuar unë edhe pakës ujë. Të buljoni mund kem të salcës, mund kem lëng perime, si të doni ju, po dhe thjesht edhe ujë, se s'është një problem. Do ta ndihmoj me pakës fare krip. Sikurse kam thelpit e hudhrës. Japin dhe aromë, po ashtu. Që i shtoj direkt. Se ne kishim vënë në klapa si pas dëshirës, po sugjerojmë që më mirë t'i përdorni, se janë shumë të mira në çdo gatim. Për kungujt tani, dihet që du t'jenë kështu me mundësim për t'i krijuar disa zgavra, t'jenë buçko, të gjërë, se ka dhe kunguj që janë shumë të hollë, që s'mbushen, kështu që ju të zgjidhni këtë lloj. Derisa ne marrim pjesën e tulit brenda. E tillë. Pra, është një tunel, po tunel, duke shtuar pakës krip nga pak. Unë kam vendosur të 3, se janë. Të mendojmë që kungujt kanë gati 80% në trupin e tyre kanë ujë, kështu që edhe pjesa e mbushjes që do t'je, do t'ja mbaj atë goxha të lëngshme, edhe nga fakti që ato vetë do të lëshojnë sasinë e lagështirës që përmbajnë.
pjesa e tullit të tyre, me gjithë farat e njoma, përdoret për prishim mbushje. farat se janë shumë të njoma. Shumë të njoma, as nuk pengojnë fare në... Janë inexistente fare. E largoj, marë këtu t'i ganin se... Po. Po të duam ne t'i bëjmë vegetariane, shtojmë kërpudhën. Po. Rekt këtu. Unë, Marim dhe një tas që të shtojmë pak nga salca që duhet. marë dhe shtoj mishin e grirë. Okej, dhe lëm të zbutet. Kështu që ne, duke lëm të zbutet pak mishin, të kokrizohet, të marrin aromat e njëjtës me qepën dhe me hudhën, bëjmë shkëputjen tonë të parë për mesazhin e radhës promocional dhe do të rikthehemi me vazhdimin e punës. Dhe ja tek jemi vazhdojmë punën me recetën tonë të kungujve të mbushur, jemi në fazën e përgatitjes së harxhit të mbushjes së tyre. Kemi shtuar qepën, hudhrën, mbushjen e kungujve, mishin e grirë, salcën, domate, krip, piper i zi. Të janë paka shumë ato përbërësit kryesor me cilën do mbushet dhe mos harojmë një dorë, një filxhan oriz të çfarë doshëm. Një nga orizat që kemi në këtu, unë kam faktikisht është i goldit është. Goldin kemi marrë, që përdorim edhe për pilafin e thjeshtë, edhe për supën, edhe për mbushjet, pse jo, dalin shumë të shishme, shumë të mira. Shtoj, unë kam, a bëhet kopra slik me goldin? Shto është, ja. Një shkokre bardhe mire. mire. E ka ordis. Kokre rafinuar, themi ne. Sikur më ka nevojë dhe një qik salcë, më ka nevojë. Ta marrë atë ngjyrën e duhur të mbushjes, po këtë drejtja, duket që ka nevojë dhe për pak. Do të marrë. Këto gjethet tona që si ndajmë asnjëherë për gatimet, majdanos, koper, bim që japin aromë shumë të mirë gatimeve, por mbi të gjitha japin shëndet, japin vlera, të cilat umbaksin nëse i shtojmë që në fillim. Do t'ja shtojmë gjithmonë nga fundi, por këtë rast, në këtë recet, na intereson tani shia që do të marrin, po. Sepse po të doni ju, e përgatisni edhe nëse doni të merrni vlerat e majdanozit për shembull, që ka edhe shumë vitaminë C, më shumë vitaminë C se sa limoni, dhe që është një ilaç bimor, jo vetëm një bimë aromatike për gatime, e përdorni duke e vendosur në ujë dhe duke pirë atë ujin që t'i shton gjellës dhe që ne er pas here kthejmë, sepse na bën shumë mirë, na pastron, na bën detoks. Tonifikim shumë i mirë për mëlçin, si që është dhe ujë me limon. E lëm deri sa filloj e të djersitet. Po. O, Niki, je ku je, Niki, derisa të bëjon këtë, ne 2-3 karafila se i harova. Po, pa tjetër, japim goxha aromë të mirë. Se ku janë, shumë pak, shumë pak, shikon, shumë pak. Ja, derisa të kemi atë fillimin e djersitjes, edhe. Ja. I shtojmë këshu. Tu më jep matë e dola. Ja, i vora këtu unë. Këtë i dua unë. Mirë bërë që shtove dhe atje. Po, një mënyrë, një truk ky për të mos gjetur atë goshdën e karafilit në pjate për ta larguar, edhe pse po e konsumuat vetëm mirë i bëni trupit. Jep aromën. Dhe... Po. Ups, e largojmë. Ka atë aromën, ne kemi thënë të kur shkojmë te dentisti që kemi atë aromën si karafil, sepse është shumë e mirë për higjienën dentare karafili kur ti e mban atë goshdën me zdëmve, për gojë është një pastrues, ka atë eugenolin dhe
Nga ajo aroma arrim të kuptojmë që po, përdoret për kavitetin oral, për mishrat e dhëmbëve, për freskinë dhe aromën e mirë, edhe nëse konsumoni si që është. Ka qenë amalgama dikur, ne kemi pas bërë me një mbushje. Të dëmshme. Kemi bërë dikur një mbushje të zezë. E di. Edhe mbante, po. Argjënt. E ke arritur? Edhe argjënt. Jo, nuk e ka. Dhe përsi e vogël, prandaj dhe më. Po ka shumë njerëz që kanë dhe një dhëmbë, kështu që kanë me amalgam, por është një gjë e huaj, prapë nuk është fort e shumë, edhe pse sot nuk përdoret më, po. Ja. Por e largojmë dhe mbajmë vetëm aromën e karefilit. Këtu, luga është me e madhe, më duhet një lugë me e vogël. Ose ato gjatoshem që ke. Faktikisht mirë e ke. Se futet më mirë të zgavra e kungujve. Nuk do t'i pjekim apo do t'i skuqim më përpara kungujt, thjesht do t'i mbushim, do t'i vendosim në furrë që ato të vazhdojmë procesin termik aty, po ashtu edhe pjesën tjetër të minutazhit që ka mbetur orizit për t'u zier dhe mishit bashkë me aromat e tjera. Kështu që presim të mbarojë puna me tartën, që nëse është ëmbëlsirë, dhe vendosim tavën me kunguj të mbushur. Janë receta të thjeshta. Shumë të thjeshta. E shkojnë destinës. Dhe i shoqëroni pastaj me një sallatë apo çfarë tjetër. Asgjë dhe sikur lugën me bishë të gjatën i ke? Këtë. Bëjmë të mundur të ketë sa më shumë mbushje. Po, duke i liruar vendin me bishtin e një luge. Sepse ka vend bosh. Por dhe duke menduar që edhe orizi do të rritë për masat, do të zjej edhe në të përthiti dhe lëngjet e tepërta. Ide, shumë e mirë për t'i mbushur, dhe kur kanë dhe atë sezonin e tyre për lullet e kungullit, gjë që kemi sjell dikur një mbushje. Është mbushje me rikota, shumë e mirë. Rikota djetë kaskavall. Edhe janë shumë të shëndetshme, janë përveç të shishme. Faktikisht këtu është e vështirë që të gjesh, nuk gjen shpesh, po. Kurse jashtë, i gjen shumë kollaj. Kërmin që unë kam thënë që duat i gatuaj, por për hir të së vërtetës nuk kam parë kërmin. Është një ushqim shumë i duhur. Siç kemi... Në të rrallë, janë disa raste sporadike të vogla, të cilat i kultivojnë, i risin. Dhe ishin për jashtë, janë për në... Edhe në vendin tonë, po. Po, me thënë drejtën, ai kërmilli që del pas shiu të shumë i mirë se këta që kultivohen. Po, pa tjetër. Ja, edhe tjetërën. Në fakt është një perime për cilën e kemi folur dhe në emision, që i hahet gjithë shka. Lulja, gjethja për çaj dhe për trajtime të ndryshme, kungulli i verë gjithashtu me gjithë fara, kungulleshka tjetër që është më jeshile, që përdoret edhe për sallata, pa e gatuar. Mund ta bëjmë një pastë me kunguj, speciale, shumë të mirë. Dhe ja e kemi ato mbushje, ndoshta... Jo, është në tava këtë mbushje. Tek tava. Tava, po. Po, në vënd tani që e shtojmë këtu. Sepse, duke i mbajtur dhe në këtë pozicion, shif, normalisht... Kullojmë nga brënda, edhe lënë në pësirë jashtë. Atere, për ta ndihmuar pak tavën, sigurisht që mos e lëm të thatë që në... Jo, sepse... Vendosje në orizi shi pa bërë. Tjetër. Madje dua edhe pakës ujë dua, po. Edhe pakës ujë. Jemi drejt fundit. Shtoj këtu. E lumt, kaq. Kështu që e vendosim edhe tavën, vinte një aromë shumë e mirë faktikisht, nga erzat, besoj, karafili dhe pak nga koper majdanozi. E kanë dhënë efektin e tyre. Një proces që përfundon pastaj në furr, disa minuta aty, dhe shpresoj të jetë
e preferuara e këtyre ditëve juaja. Këtu, e tilla kjo që mban bishtin e njëra tjetrës, si kurse, edhe kjo që është Ja, një 3 këndësh aty për bukuri. Mjafton mos i jetë e kënd që Bermudës. Jo. Mjafton që mos i jetë. Edhe pakës fare vaj bimor përdorni. Tek kungujt, që të mos qëndrojnë, mos është tjetra e hapur, se e hapëm njëre në kaluar. Se duke qenë se Floriol na i sjellë me shumicë, ajo është e hapura. Shumë pak, ja, një spërkatje lehtë. Kaq. Super. Në pjekje për sa minuta? Dhe në furrë për aq minuta sa jo merr mendja ju që janë përgati, sepse furat nga furat ndryshojnë, dhe prandaj unë jam shumë modeste në atë çfarë them. Nëse vendosin fura juaj është zjarr, flak, patjetër zjerm, siç kemi dhe këngën e Eurovisionit, duhet në 200 gradë. Nëse është pak më dobët, jo si zjermi, e vendosin në 220 direkt për sa minuta. Vendose në furrë nga njëra furrë tek tjetra. Mirësori kthyehet, vazhdojmë punën në kuzhinën tonë me një tjetër recetë. E tregojmë fillimisht të shkruar me përbërësit apo jo të saj. Vazhdojmë të jemi në këto recetat tradicionale, të cilat huazojnë her pas here edhe nga vendet të tjera për festën e madhe të Pashkës. Ose kuluraqja. Si të doni ju? Me këto përkëdhelit e termave, pra biskotat e Pashkës, po ja u sjellim që sot që t'i keni gati për ditën e Pashkës, 250 gram gjalp i but, 200 gram sheqer, 3 vezë, ku 2 do të përdorni për brumin, ndërsa 1 vezë për lyerjen e tyre, 60 ml qumësht, 1 lugë çaj vanilje ose lëng portokalli, 1 lugë çaj plur pjeke, 1 lugë çaj sod buke, 500 gram, 550 gram miell, dhe kjo do duket rrugës kur ti formojmë brumit, dhe pak lëkur portokalli për aromën e tyre. Fillem nga puna tani. Me gjithë zhurmën e mjeteve. Vezët. 2 vezë. 2 vezë. E treta është për lyerjen e biskotave. Vezët do rrihen me sheqerin. Në nivel të lartë. Të trete, derisa të shohim që nuk ka grimca sheqeri që kryen këtë zhurmën. E po ashtu e bardhë. Dhe shkuma bëhet e bardhë, ndryshohet ngjyra po. I shohim në vazhdim të trajt kremoze, të lehtë, që e ndryshon, duke sikur kripa, po sheqeri kryesisht në rastin konkret, sikur e pjek vezën, thonin dikur gjyshit. Ta edhim që ta pjeki pak vezën, duke rrahur mirë atë dhe duke i dhëmë këtë konsistencë. Do shtoj plurat e bardhë, që kam vanilje, kam plurin pjekës, sodën, të treja. Ne kemi opsionale o vanilje ose lëkur portokalli. Por nuk i bën gjë, nuk i bën dëm. Të dyja bashkë. Tashmë shohim të reakcionin e të gjitha. Më vendos pak lëkur portokalli këtë mua ja. Edhe ku direkt vendosë, s'është problem. Edhe ke madhja, s'ka gjë që të ngelen pak të duken. Po. E kemi gjithmonë kujdes, për ambisat e reja e them që duhet vetëm pjesa e lëkurës pa të bardhën. Pa dalë se ke bardha, shikëm kjo e bardha, brenda nuk duhet, kur na duhet lëkura portokalli, sepse ka atë shijen e hidhur. Kështu që të japim një grije të lehtë. Mjafton? Bëjmë dhe gjysmën tjetër. E bëjmë që e bëjmë të ketë atë aromën e theksuar. E mirë është, si që kemi, që ti thajmë. është për aromën e shtëpisë. Po, i zjem aty me ujë. Është për dekoret e Krishtlindjes të vitit të ri. 2. Është për çajin 3. Pasat të tjera janë benefitet e vetë, po them për lëngun e portokallit. Po që nuk kujtuan faktikisht. Kam
Tani po flasi pastaj për ta konsumuar siç është lëkura e portokallit. Ato që kanë kolesterol e din më mirë se sa i ndihmon lëkura e limonit, lëkura e portokallit, sepse ndryshe i ka vlerat lëngu, fibrat brenda tulit të portokallit, ndryshe janë tek lëkura. Shtoj dhe gjalpin e tretur dhe vetëm mielli më ka mbetur. Si pra duket. Merim, para të merim. Qoj të pejtë. Shiko, gjalpi tretur, e kemi thënë dhe njërë tjetër, që do lloj gjalpi që kemi blerë, po edhe gjalpi i deles, që është më i mirë, e ke provuar që ta tretësh të heqësh atë pjesën e shkumës sipër, që është ajo proteina e madhe, dhe të lësh vetëm pjesën çangelet në fort. Gjalp i tretur quhet, e përdorin në besoj gjyshe të antisat e kam përdorur, është shumë më i lehtë edhe më i pastër. Çfarë kremi u bë? Tani unë të kremin do ta ndihmoj me... Kam përdorur mielin që është për të gjithë, për çdo përdorim, a? Po. Më duhet diku te 500-550 gram. Këtu i dje kemi në 400. Po. Edhe nuk e shikoj fare, sepse në momentin që unë them që brumi duhet të jetë i butë dhe jo ngjitës, do thotë që është aq gram. Shtojmë tani Niki pa. Ka që ka mbetur ne, kështu që po e shtojmë 400 e parë. Nuk ka nevojë fare për sitje, sepse është vetë një miell cilësor dhe për në ëmbëlsirat që janë me finesë, ne na duhet për shkakun që të ajroset mielli. Derisa unë të ndjej lugën që rëndohet. Vazhdojmë ta trazojmë, që të formojmë. Ndërkohë sa Albana bën gati brumin, shtrojmë një letër kjekje, një tavë, furun e kemi para ngrohur. Po. Çfarë ka? Asgjë që më ka gjetur sot nuk e di. Që ke bërë pis, më ka gjetur sot nuk e di. Po. Edhe këtë të shkoj. Që ke bërë prit një sekond, nuk e di sa duket në kamerë, po me make-up do jesh bërë. Lasa shpeta për ta fshehur. Me make-up. Po pse e nxjerr, pse e tregon se kamera dhe ta mbulon. Megjithatë ja do të tregoj një truk tani që të ma mbulon kamera. Jo, më ti dukesh. Një furç çik detergjent. Po mbaro punë me biskotat mirë tani se mund të tani ta shikosh ti, tani që e thash lirova, u lirova. Më vë dhe pak mia tash ti, hajde. Jedim dhe pak mia. Më vë dhe pak mia. Na ndodh, kur kemi fëmijë bluza të bardha, fustane, edhe të gatuash, patjetër që ndodhin këto incidente dhe të bësh trukun e mëngjesit, trukun e fytyrës. Sa që vesh të bardha, me të bardha, vesh shuro, zbukuruar si... Lulli mëngjesit, gjithëm për vete. Po thuaj më me zotë plot. Ha të lumë të dora. Manifestoje, moj, manifestoj. Ja. Shikosh farë mielli që është. Më besoni kur them... Na duhet një brum i butë. Më besoni kur unë them që nuk ka nevojë për sitje. Ky është sekreti i miellit. Nëse kemi një miell cilësor, ne kemi brum të duhur për ëmbëlsira, për të kripura. Pra, duhet një brum jo ngjitës. Po, i butë po jo ngjitës. Të them të drejtën, ky brum duhet të qëndrojë 20 minuta. Po. Patjetër, si çdo lloj brumi. Por ne ai nuk mund të bëj brum tjetër, ta kem gati edhe pak miell. Po, por që unë kam zhytur me gishta, do thotë që thjesht që të mos na ngjis, po të ruajmë atë butësinë. Mund t'i përgatisni bashkë me fëmijët dhe t'i kënaqni familjarët, të qërasni për... Nuk e di pse përgatitjet e fesave gjithmonë të bën që të ndihesh fëmijë. Do të sa the bashkë me fëmijët, unë desha thosha, ndihem unë i gëzuar. Më thua një fjalë unë ta shoqëroj me këngë. Po deshe të hap një rubrikë. Fillon fjalim vazhdoj me muzikë edhe... Ja ku e kam brumin, shiko?
një brum i duhur. Nesër mezi presim që të lyem edhe vezët. Janë këto ditë, është e intja, është edhe shtuna, vetëm të premte kemi qyrekun. Duket që është gati brumi, sepse e para pastrohet gjithë tasi. Mendo, nuk e marrë pjesën. Mendo që të qëndroj, shiko, mendo që të qëndroj edhe 20 minuta si bëhet ky brum. Po, në kushtet e shtëpis, do të lëmë edhe 20 minuta të qëndroj, 15-20 minuta, sa bëhemi gati me gatimet të tjera, që ne i bëm para prakisht, i kemi bërë, dhe i kemi sjellë të largoj, vetëm të përfunduara, tani do t'i japim formën. Edhe unë të laj pak duart edhe. Gjithmonë kur kemi nevojë për të pjekur brumrat, biskotat, byrekët, gatimet të tjera. Sa të vi pak brumi, ta lëm pak të vi. Hajde të heqim atë njollën tënde që e ke bërë me një furç, kemi treguar her pas here truke, ja ka ardhur momenti që na ndodhi vërtet një incident. Do të largohet me një herë, me një furç të shpejt dhe me detergjentin e enëve. Dihet që udra me kapi është pak e vështirë për të larguar, por me një dy truke kështu shpejtësisht natyrale, Albanës, po i hiqet njolla. Ja, dritë ta bëra. Dritë pas. Si e bëre. Dhe buskuqin kemi mundësi që ta... Po buskuqin kemi dojnë truk në? Me lak? Me lakun. Me lak. Buskuqi, rimeli, sa ishim të me lak. Shiko, edhe... Po të tira të dija, unë të nuk e di. Edhe me kapi mund të hiqet me lak. E tjetër, për tani. Hajde, s'ka që se... Një sekundë, shifte një sekundë, ta marë, se ta qojmë pasim kimik, për shumë, ja, oj që ti njollën, tak, e la me dorë, dhe është një truk shumë i shpejt, rjeqet tani, pas ta kjo, më pas që mund të përdonim edhe lakun e flokëve, po jemi në guzhinë, kështu që nëse do zhvendosesh me një letër të pastër, bukur fort, ose me një letër guzhine që është e fortë që e thith mirë. Dhe gjithmonë bëhet fjalë për se jo çdo material është i lehtë për tu pastruar. Besoj se kjo po, besoj, sepse është material që nuk e përthith lëndën e parë. Kjo quhet si mëndafsh? Diçka e tillë është, po, diçka e tillë. Zonja me mëndafsh. Atëherë një truk i shpejt fare. Shumë faleminderit. I shohim pak më pas edhe njollat e tjera. Po na ndodh, bëjmë trukon me kapi. Po na ndodh, sidomos që janë të bardha, është pjesa e qafës që shkon afër me konturët e fytyrës. Orita atë lumë shënduar, sepse gjatë gjithë viti si më bën. Kushton bukuria. Është mëngjes, jemi me sytë frybe, flokët një lart e një poshtë, po duart e Ritës na bëjnë gjithmonë të tilla, që jemi këndshëm. Faleminderit Rita. E kemi këtë fat. Për çdo ditë që ne na ftillon ta them. Mëngjeset. Atëherë mëngjes kjo punë, kështu që nuk ka ardhur për 20 minuta, por unë nuk më pret koha dhe duke që me hile. Sërish do ta punojmë pas 20 minutave dhe do t'japim tani format e mos pretendoni që do bëhet si brum byreku, vazhdimisht mblidhet, shiko çfarë ngjyre që merr. Kemi ca forma të bukura ne. Çfarë formash me bastun, unë do bëj kërmind. E mora. Unë do bëj bastumin. Ti bëj bastunin, ç'të duash ti? Na. Po, atë të vogël. Japim tani disa forma. Dhe i pjekim. Kaq. Edhe një produkte për t'ja kujtuar se çfarë përmban brumi, që Odalini të qëndroj të aktivizohen të gjithë produktet ndaj lihet edhe të aktivizohet. 20 minuta, na duhet 200 gram gjalp i but, 200 gram sheqer, 3 vezë, ku 2 i përdorën për këtë brum, një kemi lënë me një për t'i lyer biskotat në fund, 60 ml qumësht, pra diku gjysmë gote, një lugë çaj vanilje ose lëng portokalli, ne i shtuam risë vetetës të dyja, një lugë çaj plur pjekje, një lugë çaj sodë buke, 500 gram, 550 gram miell dhe lëkurën e portokallit për aromë dhe ndihet që pa u pjekur. Imagjino kur të piqet aroma që do të mbizotërojë. Dhe përgatitëm këtë brum. Ja, është i verdhë, i butë, ka yndyrën e duhur, do t'i japim vetëm formën biskotave dhe do t'i pjekim. Darje. Apo i kemi, edhe furçën më pas për t'i lyer dhe
Tani edhe për pjesën e formave edhe rumbullake, si të mundeni, se nuk është... Bëjmë njëherë masën e duhet i kemi me largësi. Para, Babi, bëj qik të vogël, sa është gati për mu. Po mirë më ja, po e do të vogël, ja. Bravo! Tam, ekonomi dhe në tepsi. Mirë. E kishim më kollaj me ato format që kemi sirtar, po ti është tjeri shumë, duke... Kjo ka lindur, edhe që nënat mblidhen me fëmijët e tyre, që të vegjël, që të fillojnë përgatitjet të Krishtlindjes, kurse dhe të Pashkës. A kjo është e mira e të mirave. Këtu, heq pak. Pra po thua, po nuk ka patur forma. Po pse me format s'kan qenë gjithmonë? Këtë jo, së është toke të zanën. Tjetër. Disa modele të ndryshme. Mjafton që të jetë i punuar dhe i përhapur një trajtësisht. Pjesa e brumit që mos dali një pjesë më e trash, një pjesë më e hollë. Pak prekje me vezën, kryesisht me të verdhën, se e ruan shkëlqimin edhe atë ngjyrën e bukur kur piqet. Sigurisht që do të marrin edhe një formë. Po të duam, ne mund të shtem edhe pak sheqer, sipër, dalin... Po, ti pudrosin pas pjekjes ndoshta. Dhe jemi drejt përfundimit të gatimit, do t'ju kujtoj edhe një herë që t'i hithnit një sy recetave të hedhura me video me mënyrën e përgatitjes në kanalin tonë në YouTube, Reze Dielli. Gjithmonë një faqe që është shumë aktive faktikisht për gjitha videot dhe emisionet që realizohen çdo ditë live në ekranin e Report Televizion, me këshillat e ekspertëve tanë, me bisedat dhe padyshim 3-4 receta çdo ditë. Një dritare e vërtet shumë e bukur kjo forma. Si e bërë ti këtë ta shofi pak? Artë më vete. Bëri një gëshete, ndave në tre? Po. Oke. Ja tani, e lëkë këtu. Sa më të pronë? Po. E ndaj në pjesë. Oke, atë shofim të gëshetim. Bëj. Po të kopjoj. Sa më shumë të qëndroj, e shof të konsistenca të trajta që po merr brumi, sa më shumë qëndron, aq më kollaj, marrin formë dhe nuk ndahet brumi nga njëra formë tek tjetra. Kërshef. E më more në sysh, më more. Më more në sysh, më more. More në sysh. Por... Po bëj dhe një tjetër unë këtu. E lëm pak sa... Ju mi presim nesër me të tjera receta dhe me padyshim nëse keni ndërmend t'i lyeni nesër vezët e Pashkës, le ta bëjmë këtë proces së bashku, duke na treguar dhe mënyrat tuaja se si mund t'i lyejmë, përveç megjithse tradicionalisht simbolikisht është ngjyra e kuqe ajo që nuk duhet kur të humbas në këtë traditë të Pashkës, por tani dihet që këto festa kanë marrë dhe nuanca të tjera edhe tepër komerciale absolutisht, ku kemi parë dhe ngjyra të tjera. Megjithatë, tradicionalisht është ngjyra e kuqe që simbolizon gjakun. E Krishtit jam me Albana e bëra një si gëshet. E bëre me gjatësinë tënde. E bëre me gjatësinë tënde. Të lumshituar e vazhdojmë pak më vonë gjatë publicitetit dhe ju pres me të ftuarit e radhës. Do të kemi mundësi të tregojmë disa mënyra shtëpie për të tonifikuar zonat e vështira të trupit.
këmbët, viset, barkun. Me 10-15 minuta në shtëpi mund t'ja arrim, kështu që marrim disa këshilla të vlefshme pas pak. Do të tregojmë tani se si në kushtet e shtëpisë mund të stërvitemi. Dihet që palestra ka plot, shumica prej jush mund t'i shfrytëzojmë patjetër për shëndetin rreth të parë, pastaj për anën estetike apo për të qenit në formë. Ka njerëz që nuk ka rinë do të shkojnë në palestër dhe kanë zgjedhur që të ushtrohen edhe nga shtëpia, por gjithmonë duke marrë rekomandime, duke mësuar ushtrime, kam shumë mundësi dhe platforma për t'i mësuar ato. Pse jo, edhe nga kjo studia jonë, her pas here sjellim ide se si të ushtroheni ato 10 minutëshin, 15 minutëshin në kushtet e shtëpisë për të rrëzuar barkun, për të tonifikuar kofshët, apo këto zonat që janë më të vështira. Me 2 instruktore palestre jam në studio, Melanda Bakallin, mirë se erdhe dashur, kënaqësi që je këtu, dhe Halma Hasani, mirë se erdhe, kënaqësi që kemi. Fillimisht realizojmë një bisedë për të treguar se cilat janë zonat më të vështira që duan më tepër punë dhe na marrin më tepër kohë, ndoshta mërzitemi që s'kemi asnjë rezultat, a ka apo jo rezultate nëse ushtrojmë rregullisht nga shtëpia. Pjesa më e vështirë janë tek femrat zona e barkut dhe zona tek femrat edhe tek meshkujt, kuptoj. Dhe zona e kofshëve, domethënë pjesa e brendshme e kofshëve. Sigurisht lëshoj edhe muskuli i pastër i kraut, që është tricepsi, dhe kjo varet nga shumë faktorë, varet nga faktori mosh, nga aktiviteti fizik, nga mënyra se si ushqet, nga regjimi ushqimor që ka dhe nga mënyra se si stërvitet, se sa rregullisht stërvitet çdo ditë. A ndodh që me, domethënë, paksimin e ushqimit mund të fillojmë të djegim atë dhjamin e barkut, apo nuk mjafton vetëm djegja e kalorive përmes paksimit të porcioneve? Kjo është një nisëm shumë e mirë, të dyja ecin paralelisht. Nëse neve ushqemi shëndetshëm, kjo është hap i rëndësishëm, do na ndihmonte shumë pastaj për të pasur rezultate më të shpejta dhe për ta pasur më të lehtë. Domethënë, nëse neve fillojmë të ushqemi shëndetshëm, të ham ato porcionet e vogla dhe të kemi një balans shijesh dhe pastaj dhe aktiviteti fizik i kryer në mos në palestër, ecje, në mos ecje në shtëpi, ashtu si shteka platforma nga më të ndryshmet, që ti 10-15 minuta ti bësh. Pra nuk është e thënë që ti të zgjedhësh një moment caktuar në mëngjes, në drekë ose në darkë. Rëndësishme është kur ti të gjesh kohën, të kesh energjinë dhe nga mundësia e angazhimeve të ditës që ka secili individ, duhet të jesh sistematike. Pra, të kryesh ato ushtrime në mënyrë sistematike dhe me intensitetin e duhur. Pra edhe herët në mëngjes, edhe para gjumit në darkë. Nuk ka rëndësi, varet nga energjia që ka secili individ dhe nga harku kohor se si e ka menaxhuar ai ose ajo ditën. Pra, nëse ajo ka një ditë të ngjeshur dhe i duhet të çojë herët të rregulloj fëmijët për në shkollë dhe të niset në punë, pasi kthehet, e rëndësishme është që ti bëj ato ushtrime 10-15 minuta. Pra ti bëj çdo ditë. Tham 10-15 minuta meqense është një kohë e kufizuar dhe po flasim për njerëzit që nuk kanë shumë kohë dhe që duhet të merren me ushtrime në kushtet që kanë. Tani nëse këto ushtrime 10-15 minuta i bëjmë në mënyrë sistematike, Alma, kemi rezultate, shohim ndryshime në trupin ton? Atëherë, në radhë të parë janë një sër faktorësh. Ne mund të bëjmë këto ushtrime gjithë ditën, por nëse ne nuk mbajmë një dietë të balancuar, pra ndjekim një regjim ushqimor të balancuar dhe të ushtrojmë në mënyrë sistematike, këto ushtrime nuk është se kanë ndonjë efekt shumë të madh tek pjesa jonë abdominale ose në përgjithësitë e trupit. Pra, duhet të ecim paralelisht. Në fillim duhet të mësojmë të ushqemi shëndetshëm dhe pastaj të fillojmë që të ushtrohemi. Kur themi të ushqemi shëndetshëm, se është një klishe, një pyetje për të gjithë ose një fjali që të gjithë e mendojmë, se jo të gjithëve ju bën mirë, fjala vjen, një ushqimi caktuar, ose dikush nuk tret, ka një metabolizëm më të ngadalë, dikush ka një metabolizëm më aktiv, dikush ka probleme të caktuara hormonale që nuk e lejojnë të dobësojmë. Se ka njerëz që çfarëdo lloj gjëje që mund të bëjmë, dieta ushqimore, palestra, kanë mënyra të ndryshme, se si e tresin ushqimin, individ të ndryshëm kanë nevoja të ndryshme, kemi probleme hormonale, ashtu si ta mund kemi probleme tiroiden, mund kemi probleme me tretja, mund kemi metabolizëm nga dalë, ose metabolizëm të shpejtë. Secili nga ne duhet të di të njohë mirë trupin e tij. Pasi neve kemi njohur trupin tonë, për shembull unë e di që nuk kam asnjë problem hormonal, qoftë të tiroides ose qoftë në një metabolizëm të ngadalt, për post moshës. Edhe mosha është një ndikim shumë i mirë i metabolizmit. Pra, sa më të rinj jemi dhe duke kaluar mosha, metabolizmi ngadalsohet. Pra, duhet të dimë të gjithë faktorët dhe në momentin që neve jemi në rregull, atëherë krijojmë një dietë shumë ngjyrshë. Do të thënë një regjim të mirë ushqimor. Çfarë kuptojmë me regjim të mirë ushqimor?
kuptojmë që trupi do t'i marri ato proteina, ato yndyrnat të mira, fibrat, bazike, të gjitha vitaminat që ndihmojnë për të funksionuar mirë. Do të thënë duhet të, për mendimin tim, një person që të bjerë në peshë nuk do të thotë që të rri pa ngrënë. Kjo është që nga gabimet, sesa do të thoja që 5 gabimet më të shpeshta që bëjmë për të fokusuar rënjën në peshë. Neve nuk duhet të jemi të pangrënë, duhet të jemi të hidratuar, duhet të japim trupit ato ushqime që e ndihmojnë. Për shembull, ushqimet me bazë proteinike janë shumë të mira. Unë i mësoj shumë asaj që ushqimet të jenë bio, që do të thotë kjo është pak e vështirë për të arritur në gjithsesi. Dy vezë të zjera janë një proteinë shumë e mirë, një vakt shumë e mirë mëngjesi që të mban. Dhe ushqimet me ngjyra, ushqimet e gatimeve që kanë fibra, ushqimet me bishtaja janë shumë të mira, si fasulja, thjerza, bizelja e tjera. Përse ajo që thuhet zakonisht hani ylberin, hani me ngjyra. Unë do të mësoj shumë balancimit të shijeve, që do të thotë që nëse unë nuk e ha sheqerin thotë dhe jam shumë mirë, po ti konsumon kripën. Përsëri t'jep një bark të fryrë, t'jep një fryrje, edhe duhet kemi një balancë të shijeve, se cili individ e di mirë ku është tek shijet e ëmbla ose tek kripura, dhe do ta menaxhoj ditën të ketë aq kalori sa ti i duhen, për shembull për të ulur në peshë, për të marrë masë ose për të ruajtur atë stabilitetin. Pra secili duhet të ndryshoj stilin e të jetuarit kur diçka nuk funksionon, stilin e të ushqyerit, pra të mos themi sot fjalën dietë, por stil të ushqyerit, se cili individ neve mund të bëjmë të njëjtën ushtrim, mund të konsumojmë të njëjtin ushqim, juve nuk keni një rezultat, unë kam tjetër rezultat, se metabolizmet janë të ndryshme, koha e stërvitës është e ndryshme dhe mënyrën se si e përthjet trupi jo dhe trupi ti është e ndryshme. Sa ndikon stresit e vendosja e dhjamit këtu tek pjesa abdominale? Është kryesor. Është një nga faktorët kryesor. Pra, njerëzit cilët janë më të stresuar, janë më të predispozuar për të vënë këtë dhjamin te barku. Pagjumësia, stresi, keq ushqyerja dhe mungesa e aktivitetit fizik ndikojnë në fryrjen krahas elementeve që tjerë që u përmendën. Si thoni tani ti ndajmë në 3 grupe. Fillimisht tregojmë ushtrimet bashkë me Almën, i ekzekutojmë, i demonstrojmë se kjo është dhe më e bukur e kësaj pjese. Të demonstrojmë disa ushtrime që mund t'i kryejmë në kushtet e shtëpisë për të tonifikuar apo ndihmuar barkun të tresi atë. Okej, desha t'i themi gjë shumë të rëndësishme, të gjithë atyre që na ndjekin. Nuk e bëjnë muskujt e barkut barkun. Pra ne vetëm gjithë ditën duke bërë muskujt barkut të formave të ndryshme. Muskujt e barkut i bëjnë një regjim i mirë ushqimor dhe një stërvitje e gjithanshme, do me thënë një stërvitje ndërthurur kardio, pesha, që neve të djersim. Dhe pastaj në fund fare është tonifikimi. Pra muskujt e barkut nuk e heqin barkun. Është mënyra se si ushqehemi dhe lloji aktivitetit fizik dhe mënyra sistematike e kryesës aktivitetit fizik. Bukur për ta dhënë këtë si këshill. Le të bëhemi gati me Almën dhe ndërkohë Landa na komenton çdo ushtrim që mund të bëhet edhe gabim në kushtet e shtëpisë, pse jo. Fillojmë ta edhe Landa patjetër bashkë me Almën të dyja, pak më tutje se këtu në tryez nuk ka ndonjë ushtim që mund të bëj. Unë thjesht do t'ju shoh. Për të gjithë ata që duan të ushtrohen nga shtëpia, pavarësisht moshës, nuk është asnjëherë vonë, apo jo Landa? T'ju japim shpresa të gjithëve. Domethënë, nëse neve e kemi menduar që shikoj se unë nuk kryej dot aktivitet fizik për një jetë të ngarkuar, edhe 2 herë në javë është një hap i mirë. Edhe mënyra e se si ti ushqesh, që ul porcionet, është dhe kjo një hap i mirë. Pra, mos mendoj që është vonë, unë jam shumë vonë. Nise deri në momentin që ty të vjen në mendje që duhet ta bëje. Po. Le të fillojmë tani me barkun apo jo? Po, do të bëjmë barkut. Ushtrimet e barkut ashtu siç sapo e thash, muskujt e barkut nuk e heqin barkun. Duhet të bëjmë një nxemje të mirë, që juve mund të bëni duke vendosur një muzikë, ose duke bërë një shëtitje me biçikletë, ose duke bërë disa ushtrime që do t'i demonstrojmë tani të dyja me Almën. Ne kemi marrë 2 llastiqe, njëri që është pak më i fortë, tjetri pak më i butë, të cilët na ndihmojnë. Bëjmë një nxemje të përgjithshme dhe pastaj i fillojmë me ushtrimet. Dhe nxjerrja e përgjithshme fillon nga pjesa sipër dhe fillon me pjesën e thupeve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e kundërta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, përpara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, lart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E në duar dhe shtymlet. Qëndër. Dhe të marrë shumë rëndësishme gjatë ekzekutimit. Ushtimeve 2, 3, 4, 5, 6, 7, anë tjetër. 1, 2, 3,
2, 3, 4, 5, 6, 7, qëtojmi. Se që rëndishtë në zemja, para se të bëjmë Sepse para përgatit trupin për të marrë një ngarkes dhe në si proces metabolik pra ndjek yndyra. Yndyra nga të krijon tele për me djesë, pra gjatë aktivitetit fizik ndodh një proces kimik që djerë pitja dhe del yndyra. Ndryshe nuk mund të muskulonin sa të duan, por gati. Që mos të neglizhoni dhe nxehtjen para. Edhe stretch është shumë e rëndësishme. Gati te. 1, gjatë lart. 2, 3. Kjo pjesa mund të bëhet edhe me 2 bidona uji për shembull, që kanë zonjat në shtëpi. Po, por faktik të një të përgjithshme se pastaj do të marrë shpirë patjetër. 5, 6, 7, 8. Mund të bëjmë edhe një vrapim me femra të pas, por të sa të filluar të filloj trupi që të djerësi. Për efekt minutazhi, neve vetëm po e shpjegoj këto. E kalojmë këmbën e djathtë lehtësisht mbrapa. Pra do filloj me muskujt e barkut. Muskujt e barkut me zgjatje. Do të thonë që mund të bëhet në këmbë, të kryen në këmbë. Të zgjatin duart lehtësisht edhe do mbledhen i para. 1, qëndro. 2, Barkun ndërkohë e mbajmë të shtrënguar. 3, po, të kontraktuar. Ushtimi fillon që në mendje. Pra neve kontraktojmë muskujt e barkut, mbushemi i thellë me frym dhe qëndrojmë. Pra 1, 2, dhe lëshojmë frymën, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çlirojmë pak dhe i fusim 2 teqe vrapim flet të tensionuar muskujt e barkut. Flet para. 2, 3. Edhe këtu forcojmë muskujt e barkut, mbushemi thellë me frym që të oksigjenojmë. 5, 6, 7, 8. Edhe 1, 8. Forca. 7. Mund të shtrojni me mua më 6. Mund ta bëjmë të gjithë nga shtria. 3. Disa ushtrime të tilla. Ka ushtrime që nuk përbëjnë dhe rrezikshmëri. Po. Pra, kalojmë këmbën tjetër. Një nga gabimet që neve hasim kryesisht është kur ekzekutojnë ushtrimet, nuk fokusohen tek ky saj barkut, por do bëjmë kolon. Kush mund të ishte për shembull një ekzekutim gabimi këtij ushtrimi? Zgjatja e tepërt dhe krusja. Okej. Pra, kolona nuk lëviz, ajo që forcohet tensionohen nga muskujt e barkut. Zgjasim duart tek kur e lë. Pa i lëvizur posturën e kolonës. Qartë. Pra, dhe 1, nga dalë. 2, 3. Forcon muskujt e barkut. Qëndroj. 4, 5. Punoj me frymarrje. 6, 7, 8. Pra, nëse neve do ta bëjmë në formë cirkuiti, të ushtrim, pra në 2 teqe nga një radhë, 2 teqe vrapim, 2 teqe nga ana tjetër, 2 teqe vrapim dhe 30 sekonda rikuperim, që do të ishte një cirkuit. Mbushën pak dhe këtë e bëjmë 4 herë. Përsëritja çelësi suksesit. Pra nuk do të themi që bëjmë një herë ushtrime dhe kalojmë. Nuk bëjmë 4 ushtrime, 4 herë dhe u kryej për sot. Ai është të ulur, ata bëjnë si pushim të shtëpi, janë të mshet njëri. Ja, domethënë, ngarkesën e jep në mënyrë se si e tur, stërvitjen dhe intensiteti. Pra thua e punës dhe pushimit të shumë rëndësishme. Këto ishin ushtime për pjesën e gjatës muskujve të barkut. Tani, unë në almon do demonstrojmë një lloj ushtime tjetër për muskujt e barkut në këmbë. Mund të bëhet me elastik ose pa elastik. Me që ne i kemi do përdorim dy elastike. Marrim të verdhit Alma. Dhe elastiqet janë sipas forcisë. Mund të marrim dhe peshqir. Dhe një peshqir. Peshqirin në këtë rast e mbajmë do ta kapnim këtu. Të kupton? Mund të marrim një peshqir në dorë, mund të marrim një get, një çorak, një çfarë keni për mbajmë në shtëpi. Si zgjasim duart, mbushemi thellë me frym. Japim këmbët pak më shumë se gjështja e këmbëve për të rrugë stabilitet. Dhe do të vendosim lehtësisht dhe këmbët dhe krahët anash këtu. Pak. 1, qëndroj. 2, 3, 4, 5. Muskujt e barkut janë kontraktuar. 6, ku nuk dëmtohet as kolona. 7, 8. Të lutem. Pushojmë pak. Bravo. Te ky ushtrim që është për pjesën anëtore, mund ta shoqërojmë me një kardio të lehtë. Ushtrimet kardio në këtë rast do të ishte goditje të lehta këto përpara. Vendosim duart këtu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2 teqe, 5, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Por ato gra ose zonja që janë mbi peshë dhe kërcimet nuk i bëjnë mirë, mund ta bëjmë me goditje të lehta këtu. 1, këtu. 2, 3, 4,
Ajo ushtrim, pra kemi variantin tjetër, këtu, 5% muskët e barkut, 6, 7, 8. Marim 8 frymari thella, mbushemi thellë. E nxjerrim frymën. Është shumë e rëndësishme që gjatë kryrjes aktivitetit fizik, pulsi jonë mos i kalojë 140 raura në minutë, sepse këtu kalon në stërvitje anaerobike. Pra ne dukemi sikur lodhemi, por faktikisht nuk djegim. Nuk arrin të ndodh procesi i përshkëmbimit normalisht. Ne kemi debit oksigjenit. Ajo që neve duam edhe për gjithë pjesën që janë në shtëpi është të kemi një stërvitje të shëndetshme me pranimin e oksigjenit që sjell benefite edhe nga ana mendore dhe nga ana fizike dhe për të ndërtuar e për të mëtuar. Kur e kemi ftojmë Landa që kemi filluar që muskulin të ajo djegja që kemi thellë me frym. Okej. Kur neve me zorë mbushemi me frym, këtu kuptojmë që pulsi jonë është duke ecur. Çfarë bëjmë neve? Për të më dhënë ditë që vrapim, ecim, mbushemi thellë me frym, ecim. Dakor? Kur neve shikojmë që frymarrja jonë është e rregull, nisim ushtrimin tjetër, që mos rrim masin pulsin gjithë. E kuptova. Po kur ndjejmë një djegje në muskujt tanë, tregon që kemi filluar të djegim me kalorinë dhe të vëmë në aktivizim muskujt apo është thjesht lodhje? Nga lloji ushtrimit. Nga lloji ushtrimet që ti bën. Fillestare, se ju ndoshta nuk kemi ndjenjë djegje të muskujve. Muskujt e ti thua po punojnë dhe ka arritur. Vetëm varet nga lloji stërvite dhe nga intensiteti që jep. Por është mirë që muskujt aktivizohen dhe mos të kemi prit se po ndjek muskuli dhe ndodh ndonjë gjë. Absolutisht. Ti ekzekutojmë ushtrimet saktë. Bëjmë edhe anën tjetër. Ka njerëz, Landa është të vazhdoj alma dytje, ka njerëz që kur nisin për aktivitet ditët e para, ndjejnë zëzindjen që të dëmë gjithë trupin. Është normale, është aksid laktik që formohet në muskujt, por është mirë që të kryejmë stretching. Po, për para dhe pas kryes aktivitetit fizik, për të strechuar muskujt dhe për t'i relaksuar. Dhe ushtrimet kardio ndikojnë për çlirimin e muskujve. Para dhe pas kryes majtas dhe djathtas që duke dikuar majtas dhe djathtas janë pjesa e velit e siluetës. Po. Dhe pas këtij ushtrimi që neve bëm, kush mund të jetë një ekzekutim gabimi këtij ushrimi. Një ekzekutim i mirë do ishte një harkim më i madh që të lëviz kolonën. Provoj. Një ekzekutim gabim. Shikoje, ky është një ekzekutim gabim i ushtrimit. Pra, e rëndësishme është që postura mos të lëvizi. E kupton? Pra, nëse neve do të kemi një ekzekutim të saktë ngadalë këtu, kaq. Jo të përpulim gjithë trupin anash. Jo përpulje dhe një e kupton. E madhe. Pra, këtu do të ishte një ekzekutim gabim. Më mirë demonstrojmë saktë edhe ngadalë. Ky është në dy element për ushtrimet e muskujve të barkut. Pastaj tjetër ushtrimi i muskujve të barkut, kujdes. Ecja me duar deri kthimi pas. Demonstrojmë bashkë të dy alma. Pra, i hapim këmbët sa gjërësia e supeve. Neve tani jemi bjërësitur të dy anë almën. Besoj që duke ushtruar dhe me kaq ta bëm neve, si përsëri nga dy herë, fillon bjerë dhe metabolizmi dhe trupi është gati për ekzekutimin e ushtrimeve që janë pak më me intensitet. Ne do ecim me duar, që ndim fond komplet në muskujt e krave, po dhe në muskujt e barkut. Provojmë bashkë ecim me duar, qëndrojmë, themi përsëri, i gjatim larg. Ja, ecim përsëri me duar, qëndrojmë. Kjo është shumë e thjeshtë për të demonstruar në shtëpi. Ai do vjedhur këmbët në atë pozicion. Duhet kemi shumë kujdes. Një ekzekutim gabimi, këtu ushtrimi do të ishte harkimi i mesit dhe kemi probleme pastaj me dhënien e mesit. Unë tani do të demonstroj një ushtrim që nuk duhet ta bëjmë. Do të them, këtë formë ushtrimin duhet ta bëjmë kështu. Okej, po, kjo mund të jetë e rrezikshme për mesin. Po. Mesin është shumë e rrezikshme, pra. Ecim ngadalë, e mbajmë mesin drejt. Po. Rikthehemi, mos hapet sa gjësia e supeve, edhe nuk shtym. E kuptova. As nuk e harkoj mesin atë. Qartë. Që të kalojmë tani, ndoshta deri këtu për pjesën e barkut. Se shumë kanë pyetur për pjesën e kofshës dhe pjesën e brendshme të kofshës, që janë zona më e vështirë për të tonifikuar. Kjo është shumë e vërtetë, janë depozitimin e djamit në pjesën e brendshme të kofshës. Janë varur, bravo, janë faktor hormonal, faktor genetik, mënyra se e stilit të jetesës, edhe lëvizja, se nuk lëvizim shumë e pjesën e brendshme të kofshës, zakonisht pa adresë primer, vitet e tjerë. Unë në almëson do të demonstrojmë disa ushtrime të thjeshta që mund të bëjmë për pjesën e brendshme të kofshës. Gjithmonë për të pasur një teknikë të thjeshtë. Flasim për njerëzit që na ndjekin nga shtëpia. I hapim majën lehtësisht nga jashtë. Bravo, qunjët shikojnë nga jashtë dhe do bëjmë një përpulje të lehtë të trupit përpara me duart këtu. Çani lehtë. Ulemi ngadalë. Çani lehtë. 2. Ulemi përsëri ngadalë. 3. Vazhdojmë. Do ta shikojmë që muskujt e brendshëm vazhdojnë të rriqen.
Kur do t'jesh në barku, si duhet të qëndrojnë të ulemi, të kontraktuar? Në të gabim, një ekzekutim gabim, i këtë ushtrimi do t'jeshte postura. Pra, nëse neve gjatë një të para, dakord, ose neve qëndrojnë shumë e drejt. Duhet një qëndër ndesë që s'përshtirat të diri mes kopshve dhe supet, ti paralelisht në mes me kopshet. Pra, të përpulemi nëse ishtë një drejt supet duhet jenë këtu. E kuptohëm gjunët nga jashtë dhe supet këtu. Qëmi lërë, ushtrimi fillon që në mundi kontraktojnë këmët, nuk shtyhet për para. Thjesht kontraktojnë, pra ulemi nga dalë. Një ekzekutim tjetër gabim është shpejtësia, mënyra se si ti ekzekuton shpejt. Pra se nëse ti ulesh, 1, 2, 3, kjo është e gabuar, ku muskulit që të shtrihet dhe të ndihet, të rëshkat një tjetër. Pra, ekzekutojmë nga dalë. Mbushemi të alë për më shëndojnë, ky është e një ushtrim. Ushtrim tjetër i thjesht që mund të bëhet nuk është shpije, se vedo mbështetemi këtu, mund mbështetemi të karike ose të tavolina. Pjesë e brendshme të kofshës e kalojmë këtu. Dhe kjo pjesë e brendshme të kofshës mund ta bëjmë pa peshë ose mund të vendosim një elastik. Ne do bëjmë në dy forma. Alma do bëj pa peshë dhe unë do vendos një elastik. Dhe e kthejmë temën duke shikuar femra lart dhe bëjmë punë të vogla këtu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Me elastik do t'ishte këtu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, do të qëndrojmë. Këtu do bëjmë një lëvizje rrethore. 1, nga dalë. 2, 3, 4, 5, 6, 7, edhe kundërta. 1, nga dalë. 2, ta nëse shumë pjesa që nuk ka rrethore, po. 6, 7, 8. Ushtrim tjetër për brendshmet e kofshëve, kemi zhvendosjet e lehta anësore. Nuk ka nevojë për elastik, as për ndonjë mjet, si që në shtëpi, mund ta bëni me ndihmën të mbani diçka këtu përpara, për të qenë safe, ose ne do shpjegojmë këmbët e saktë. I hapim këmbët pak më shumë se supet dhe ne do zhvendosim lehtësisht nga e majta. Kjo këmba kalon këtu drejt, kjo këmba është lehtësisht e tërhequr, dhe neve ulemi mbrapa me vite sikur duam të prekim diçka. Dhe qëndrojmë këtu. Aplojmë përsëri. 1. E zgjasim le dorën këtu. 2. Kjo është shumë e mirë të brendshme të kofshës. 3. Një ekzekutim gabim i këtij ushtrimi, por shumë do t'ishte nëse neve përkulemi këtu para. Ose nëse neve e hapim këtë këmbën kështu. Pra, ekzekutimi sakt është këmba e vendosur, qëndrojmë pakal në këtë pozicion. Kjo këmba që punon muskujt e brendshme dhe vitet shtyhet. Okej. Për të çliruar ushtrimet nga njëra anë tek tjetra, në mes të dy këmbëve fusim një kardio të lehtë. Kur do të ishte një kardio lehtë, zhvendosje para, zhvendosje mbrapa. Zhvendosje para, zhvendosje mbrapa. Dhe pastaj kalojmë ushtrimet për të tensionuar muskujt nga ana tjetër. Shumë faleminderit Alma dhe Landa. Ishte kënaqësi. Shpresojmë t'i kemi ndihmuar disi, mund të klikoni në Reze Dielli për t'ju rikthyer ushtrimeve dhe për të patur një trup kaq të bukur sa ju të dyja sot. Që është kënaqësi t'i shohësh me tonifikimin dhe muskujt që kanë vënë ndër vite duke u stërvitur padyshim. Ndërkohë ne shkojmë publicitet, do të rikthehemi përsëri. Tani jam në studio me Erën, Sindin dhe Orin, mësuesen e tyre, janë gjimnaziste, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Për të folur për një projekt që quhet Medit, e kanë realizuar gjimnazistët, një aplikacion edukativ për fëmijë, si është realizuar ky aplikacion dhe për çfarë do të shërbej konkretisht, dhe pse është quajtur Medit. Mirëmëngjes. Kush do flasim? Mirëmëngjes. Ju jeni në vitin e dytë apo jo gjimnaziste? Gocat bëjnë një modul me zgjedhje, po e zgjedhin me shumë qejf dhe pse është me zgjedhje dhe pa notë, implementuar nga Junior Achievement prej 13 vjetësh në Shqipëri tashmë, është bërë pjesë e kurrikulës mësimore. Ky modul konsiston në nxitjen e aftësive sipërmarrëse. Nxënësit krijojnë, realizojnë vetë një shërbim ose një produkt. Këtë projekt e promovojnë, siç të falenderojnë dhe ty shumë sot për këtë gjë, e promovojnë në media, e promovojnë në gjithë shoqërinë, në forma të ndryshme mediatike dhe jo vetëm, dhe janë në një proces konkurimi në rang kombëtar, sepse këtë produkt, siç bëjnë dhe shkollat të tjera, ose këtë shërbim, këtë projekt, e paraqesin dhe e hynë në një finale pastaj për të marrë një çmim
në sipërmarrësit më të mirë të rinj. Pra mësohen aftësitë sipërmarrëse, oratoria, e folura në publik, bashkëpunimi, ndarja e detyrave, departamentet që krijojnë. Siç realisht do të ndodhi në një moshë tjetër kur ata ta kenë këtë sipërmarrje private. Pra suksesi i këtij moduli është pikërisht të mësuarit nga praktika, të mësuarit nga e përditshme. Nga terreni, nga e përditshme dhe si ato qasen me këtë projekt dhe si e çojnë përpara. Po, dhe njohin dhe veten, zbulojnë aftësi, talente, të cilat më vonë nga eksperienca kanë rezultuar që i kanë përdorur dhe i kanë mund t'i bëjë sipërmarrës të suksesshëm në një të ardhme. Por vajzat le të flasin tani për këtë projekt të radhës, sepse këto projekte janë të përvitshme apo jo nga gjimnazistët. Vjet kemi pasur kompaninë teatrore, par vjet lodra për fëmijë kemi promovuar dhe këtu te ju. U shitën ato lodra që kemi promovuar? Po, ne kemi marrë dhe çmim vjet. Par vjet pas kemi qenë një augur i mirë. Urojmë të shpresojmë edhe për këtë projekt jemi augur i mirë për nxënësit. Më tregoni pak si e ndërtuat ju këtë, le themi, aplikacion, apo jo është një aplikacion? Një aplikacion. Është një aplikacion. Atëherë, si fillim ne kemi qindra ide për të zgjedhur se çfarë do të bëjmë çdo vit, siç është bërë dhe për herë të tjera. Një ndër këto ishte dhe krijimi një aplikacione. Dhe me votë anonime në klasë vendosëm që do krijojmë një aplikacion. Aplikacioni është ndërtuar dhe krijuar me anë të zhvilluese softwareik, edhe me ndihmën dhe udhëzimet tona, domethënë është krejtësisht i ideuar dhe i krijuar nga ne, me gjithë fotot, videot që janë 100% kontenti yni, përmbajtje e jona, që i bëjmë dhe i editojmë vetë, dhe me kategoritë e ndara për secilën fushë. Për shembull, ne kemi fushën e sportit dhe shëndetit, kemi fushën e kopshtarisë, fushën e artit, pundore, shkencë të tjerë. Bukur. Si do të ndihmojë fëmijët, duke qenë se është një projekt edukativ për fëmijët? Dua të di pak kontentin, si do t'i ndihmojë fëmijët aplikacion. Si do të e keni vënë në punë e sipër? Aplikacioni në shërbime? Është bërë drafti i parë, temi se si duket dhe se si është aplikacioni. Ne po presim aprovimin nga Android dhe nga iOS për të hedhur në App Store dhe Play Store, që të jetë i mundshëm në çdo pajisje për të regjistruar dhe për të përdorur. Pra do të shkarkohet normalisht si çdo aplikacion tjetër në telefonat tanë, ata që kanë Android për shembull. Momentalisht jemi në pritje të pranimit nga ta, por është një draft i parë se si duket dhe se si do jetë aplikacioni për të gjithë. Sa nxënës morët pjesë? Dhe a rat dakord të gjithë ishit në një mendje apo kishte edhe kundërshtime për të realizuar? Se tani një sipërmarrje ka secili idetë e veta. Pjesëmarrja të klasa, sigurisht që kishte edhe opsione të tjera që mbështesin idetë të tjera, por në fund menduam se kjo sillte më shumë risi dhe ishte opsioni më i mirë. Sepse preknin fëmijët, preknin edukimin, preknin çdo fushë të mundshme me këtë aplikacion. Ju vetë keni provuar, duhet të di pastaj ato mënyrat se si do të shkarkohen dhe çfarë njerëzit do të bëjnë me këtë aplikacion. Si do t'i edukojë fëmijët? Atëherë, problemi që ne zgjidhim është çësia që fëmijët kanë në rrjetet sociale të ndryshme dhe për faktin që ata mund të hasen shumë shpesh me përmbajtje të dëmshme në rrjetet të ndryshme sociale, ne kemi krijuar një hapësirë shumë të sigurt për të zhvilluar dhe për të mësuar fëmijët. Domethënë, synimi jonë është për mirëritjen, zhvillimin e emancipimit e brezave të rinj. E keni inauguruar, le themi, me rrethin tuaj të shkollës? Po. Era? Po. Si e ndjesh ti në këtë projekt? Shumë ka qenë eksperiencë e re, ka qenë i lidhshëm sigurisht për shumë agëtues, me shumë njohuri të reja. Era mbulon departamentin e financës dhe është shumë korekte. A do të thënë të gjithë janë të ndarë sektorët? Në departamente, po si tamam si një biznes i vërtet në kushtet e shkollës, apo jo? Sindi, çfarë roli ke? Unë jam presidente. Po ti që ke presidente në projekt, ti duke përgjegjësi të mëdha. Kjo sa ju ndihmon ju për të ardhmen tuaj, për të qenë një sipërmarrëse, për të qenë një financiere e mirë? I keni vënë ato pikësynimet, objektivat tuaja? Po, në fakt se ju ndihmojnë këto projekte për të ardhmen tuaj? Te mase shumë. Edhe në ndarjen e departamenteve, secili ka shkuar aty ku i çon më shumë ajo çfarë kanë qef, pasioni i tyre, siç është edhe era për shembull te financa, unë jam te marketingu përveç faktit që jam presidente. Edhe gjithë mësojnë më shumë rreth asaj që duan të mësojnë. Nxënësit e tjerë janë sa veta janë përfshirë? Çdo departament. Po, ne jemi 19 veta. Jemi të ndarë në departamentin marketingut, prodhimit, marrëdhënieve me publikun, apo burimeve njerëzore dhe financës. Dhe i shoh që keni disa, le të themi dhe të arti të përfshirë, për shembull keni vënë në sken me sa di 14 vjeç. Po, ne kemi dhe një klub teatri, Niki, në shkollë, dhe çdo vit në bashkëpunim me regjisoren Suela Bako ne vëmë në sken një shfaqje premier. Sindi ka qenë pjesë e
trupës teatrore dje patëm premierën, 14 vjeç dhëndër, edhe pra talentet nuk janë vetëm në sipërmarrje dhe në biznes, talentet janë dhe në art, në kulturë, në media. Pse zgjodhët 14 vjeç dhëndër? Pra, ky brez është i ri relativisht, i përket një gjenerate tjetër që ndoshta këto pjesë teatrale nuk i ka të njohura. Ndoshta kjo ka qenë arsyeja për të syri regjizores mbasi bën audicionin dhe shikon se përthindjen thot ka lëng kjo vajzë, për secilin gjen një aftësi, një talent dhe e zhvillon më shumë këtë talent. Dhe patjetër këta vinë me shumë dëshirë, me shumë kënaqësi në këtë klub, përveç talentit kanë dhe dëshirën dhe arritja më e madhe e jona është që këta të rinj merren me art, me kulturë, nuk merren me prandaj dhe aplikacion janë të lidhura gjërat, nuk merren me Instagram dhe me video YouTube e TikToku, po ndërtojnë një aplikacion për të edukuar fëmijët me gjëra të kontrolluara, po. Pra jemi dhe brenda teknologjisë që është një gjë e pashmangshme në jetën tonë. Po, merren me art dhe me kulturë dhe zgjodhen 14 vjeç dhëndër për t'i rikthyer traditës, për të dënuar disa fenomene si pamundësia për të zgjedhur individi vet, të drejtat e të miturve, mungesa e lirisë, të drejtat e gruas. Dhe këto mesazhe vijnë në skenë duke ironizuar nëpërmjet satirës, humorit, mesazhe të padukshme që zhvillojnë syrin kritik të fëmijëve për të dhënë, për të parë se si duhet të jetë një shoqëri, se si emancipohet dhe kush më mirë dhe më shumë se kultura, arti, teatri mund ta bëjë emancipimin e të rinjve. Si çfarë roli kishe ti në këtë pjesë? Ne, Zushtuela, si që themi ne, regjizorja jonë, i kemi ndarë në një mënyrë pak ndryshe se që është në libra apo në film. Unë isha Katja dhe Tana në pjesë ndryshme të... Sepse bëri një gjetje regjizoriale, Suela, Tanën e bëri me 7 kokë dhe gocat ishin subkonscienca e Tanës në situata të ndryshme. Pra e ka përshtatur në realitetin më modern. Frustrimet e gruas në atë kohë, sa aktuale janë sot. Era ti more pjesë të këtë projekt? Erën e kemi vetëm të final. Aty bestoj me këto projekte teatrale zbulohen dhe talente për teatrin, apo jo, si që ka ndodhur dhe ndër vite. Vazhdojnë, dhe vjetë bëm ndërthurje kompaninë e biznesit, e ndërthurëm e bëm kompani teatrore dhe bëm dhe shfaqen dhe biznesit. Si ishte kjo eksperiencë në teatr për ty? Çfarë qëllimesh, pikësynimesh keni ju? Pse erën me sa kuptoj e kemi tek financat, biznes, financë, do të vazhdoj dhe shkollën e lartë, apo jo? Po, prandaj të zgjodha departamentin e financave. Si ndjesh si e përzier, apo? Unë po, nuk e di ende, nuk jam e qartë. Shpunë zëshori, se i qonë nga teatri, i lëkund mendimet. Ishte era 2 që isha në skenë, edhe vjetë edhe këtë vit. Gjithmonë është kënaqësi edhe shumë qejf të jem në skenë edhe është një ndjesi tjetër nga çdo gjë tjetër. Vërtet mund të jem tani në emision ose mund të debatojmë ose çdo gjë tjetër që mund kemi që përfshin skenën apo një audiencë që të sheh, po realisht magjia e skenës edhe fryma që ke në skenë është gjë tjetër. Edhe është emocion shumë i bukur. Shfaqjen kush ishte ato që duar të kitën, familjarët, i ftuar, pjesë të shkollës, të ftuar të ndryshëm, edhe artistë. Po, miq të shkollës që kanë qenë të pranishëm në aktivitetet të ndryshme që ne bëjmë. Pjesa që ju vut në skenë 14 vjeç dhëndër, sigurisht mbart atë mesazhin e madh që dhe Zysha, po vetë ti çfarë mesazhi ke nxjerrë nga ajo pjesë? Ne edhe në provat tona, se ne kemi bërë prova rreth 2-3 muaj për shfaqjen, gjithmonë përpiqemi të zbërthejmë karakterin edhe mesazhin e pjesës, siç ka ndodhur edhe vjet, siç ka ndodhur edhe këtë vit. Edhe rreth Zyshës vjen dhe ato mesazhet që kemi, më shumë për rolin e gruas, për faktin që më përpara, po ndoshta ndodhen në ditët e sotme. Ne shohim disa pjesë nga shfaqja. Premiera e djeshme, që gratë mund të zihen me njëra tjetrën, edhe është një frymë jo e këndshme, po ne kemi një lloj parodie siç po ndodhet në këtë skenë realisht. Kjo skena çfarë në cilën pjesë është? Tani kjo çfarë po ndodh aty në këtë moment? Këtu po ndodh që kjo është bazuar tek libri. Atëherë janë 3 pjesëtarë që luajnë kotën, që është ndarë në 3 role dhe është Tana, këtu janë tek Mulliri, edhe po zjen për thestët, që e kam vënë unë me ke vënë ti. Edhe është kjo zënja midis grave, që pikërisht në këtë duam të themi që mos zini me njëra tjetrën, domethënë është mesazh që për mua më shumë do thoja që më pëlqen shumë pjesa e rolit të gruas, edhe emancipimit të saj edhe rritjes së saj që mos nxjerrë me njëri tjetrin, po të jetë gjithmonë një frymë e shëndetshme midis tyre. E kuptova. Tani Zysha tha që ju merrin me këto projekte, vërtet janë shumë të shëndetshme për nxënës domos në këtë moshë. Ju vërtet nuk qëndroni në internet, nuk keni ato platformat tuaja?
Jo. Dhe sa kohë ju merë? S'keni fare as Instagram? Jo, normalisht kemi. Oke, keni. Sa orë shëndroni në internet? Ne kemi dhe një orar shumë të ngushtë, edhe shkollore, edhe me gjitha projekte që po ndodh tani, kështu që maksimumi besoj 2 orë mund të qëndrojnë. Çfarë shikon, çfarë u lumton në internet, më tepër, çfarë ndjek? Më shumë këto, jo po seriale, filma, çfarë ndodhin. Pikërisht nga ky realitet u mor dhe spuntoja e aplikacionit dhe ndërthurja me teatrin kjo është një gjë që të rinjt japin mesazhe për të rinjt marrin në dorë të edukojnë më të vegjëlit dhe me anë të aplikacionit edukojnë për shkencën, për artin, për etikën, për teknologjinë. Qartë. Era, për çfarë e përdor më shumë telefonin? Unë e përdor më të shumë për rrjetet sociale, për të komunikuar dhe me miqt. Gjithashtu e përdor edhe për kërkime për njohuri të tepërta. Por e kam vënë edhe vetë si fenomen që është shumë i përhapur përdorimi i tepërt të internetit, prandaj edhe ne vetë si kompani jemi munduar që të trajtojmë fikse problem që na prek edhe neve, jo vetëm grup mosha të vogël. Në emër të sipërmarrjes të kompanisë, ishte bërë një studim i pari në fakt për gjeneratën Z, ku thuhej që të rinjtë e këtij brezi e përdorin mbi 8 orë internetin, mjetet e komunikimit dhe kryesisht WhatsApp-i, kryesisht nga brezi juaj që i përkisni kësaj gjenerate. Është e vërtet që WhatsApp-i është mjeti më i përdorur për ju, apo është Facebook-u, Instagrami? Jo, për mua është WhatsApp-i. WhatsApp-i. Për mua është Instagrami. Instagrami. Për shembull në Instagram, çfarë je interesuar më tepër të ndjekësh, të shohësh? Në Instagram tek pjesa e reelsave që janë kategori të ndryshme më shumë të humorin. Si gjimnaziste, sigurisht që kjo është një moshë që ka dhe problematikat e veta. Çfarë do doni të përcjellni si mesazh për bashkëmoshatarët tuaj? Fakti që të merren me gjëra jashtë rrjeteve sociale, siç ne i kemi dhe parashtruar në mesazhet dhe synimet e kompanisë sonë, të merren më shumë me artin, me kulturë, me pasionet e tyre, me hobit e tyre, për të larguar nga situatat apo rastet e dëmshme dhe të pashëndetshme për ta. Që i marrin si bazë dhe si një frymëzim i gabuar në fakt për të jetësuar ato në realitet. Shumë faleminderit, ju uroj shumë suksese që erdhët edhe në mësime, por edhe në projektet me Zyshorin. Faleminderit, ditë të mbarë, ju falenderoj dhe juve që na ndoqët. Shihemi nesër me të tjerë të ftuar, të tjera receta. Kalofshi bukur.